Numri i personave të prekur nga obeziteti në Shqipëri është rritur ndjeshëm. Në anketën e fundit të publikuar nga Instat, në 2018 rreth 45% e femrave dhe 53% e meshkujve të moshës nga 15 në 49 vjeç janë bipesh ose obez. Për QNH-n, dietologja Nila Kalleshi konfirmoi rritjen e ndjeshme të personave obez, ndërsa shton se kequshqyerja është një nga faktorët kryesor. Kequshqyerja është një nga faktorët kryesor ndërsa të shtimit të peshë dhe të obezitetit. Pra, nëse ne në shifra jemi në rritje gjithmonë, kuptohet që gabimet në ushqyerje kanë qenë të dukshme. Do thoja po kështu dhe jeta sedentare që ne bëjmë, patjetër të dyja së bashku kanë një faktor, janë një faktor shtesë ndoshta i këtij shtimi mbesh. Por megjithatë, duke pasur parasysh që prodhuesit janë ata të cilët në fakt kanë ndoshta barën kryesore të gabimeve të bëra për keqëshqyerjen, duke shtuar hormone, pesticide, duke futur konservant, përdorur ngjyrues, pra nuk është ndoshta ushqyerja jo korrekt, ushqimet që na servirën në treg ndoshta nuk janë ato të duhurat dhe gabimet janë të dukshme. Kalleshi gjithashtu shprehet se ajo që vihet re është edhe numri i lartë i fëmijëve mbi peshë. Një grup tjetër shumë i madh janë edhe fëmijët, të cilët kryesisht në periudhën e adoleshencës, ku ndryshimet hormonale tashmë janë prezente dhe kemi parasysh që hormonet janë një faktor ndoshta shtesë, duke shtuar pra keq ushqyerjen, duke dhënë aktivitetin fizik, pra mungesën e aktivitetit fizik, por gjithashtu çrregullimet hormonale, ndoshta konsumimi edhe i produkteve të cilat ilaçeve të cilat mund të shtojnë shtimin në peshë, bëhet fjalë për kortikosteroidet apo kortizonikët, qoftë edhe në rastin e konsumimit të piluleve të ndryshme të cilat përsëri janë faktor për shtim peshe, dhe faktori gjenetik përbën një pjesë tjetër, por ai është pak më i vogël krahasuar me këto të tjerat. Ndërsa sociologu Guzim Tushi shprehet se një tjetër shkak i mbi peshës është edhe problemi me depresionin apo stresin. Obeziteti dhe bëhet një shqetësim jo vetëm medikal, por dhe social, sepse ka të bëj me shumë faktor të tjerë. Natyrisht, ky është një problem që i takon edhe shëndetësisë, por është edhe një problem social që i takon dhe sociologjisë dhe shkencave humane për të marrë dhe për të ndihmuar, si thua, në shmangjen e kësaj të keqe që ka pllakosur në një farë mënyrë shoqërinë tonë, dhe që është fare evidente. Për fat keq, njerëzit e stresuar dhe depresuar nga njerë gjenë si antidot, do më thënë si mjetë për të shpëtuar një konsum pa mëndë. Edhe po të vini re njerëzit zakonisht kur janë të shqetësuar, kur kanë një zëmërat, një konflikt në familje, e mbajnë kokën te frigoriferi kot në kot sepse rrinë të mbyllur në shtëpi dhe vazhdojnë konsumojnë pa menduar. Pra, stresi dhe depresioni nuk mund të kurohen dhe antidepresantët nuk janë ushqimet, pijet alkolike apo jo alkolike apo ushqimet e tepërta, po është shkëputja nga shkaku që e ka sjell ankthin dhe depresionin. Dhe kjo do të thotë dalja në natyrë, aktiviteti fizik, shoqërizimi me të tjerët, largimi vetmis, këto janë mjetet, këto janë ilaçet. Ndërsa qytetarët, më së shumti e vën fajin ushqimeve të pakontrolluara. Të ushqyerit shëndetshëm është një proces i cili nuk duhet të neglizhohet, por se sa të kujdesshëm janë shqiptarët në lidhje me këtë çështje, kjo vlen të diskutohet. Po s'kemi sa me hongër na këtë nga importi vin. As 30%. Të shpejta me yndyrnë me të tëra bën prandaj bëhemi me diabet me të tëra gjëra. Mesatarisht. Sa shëndetshëm ushqen shqiptarët? Sipas mundësive, sipas edukimit. Ka shumë probleme me ushqimin, Duke supermarketet, duke ndërruar etiketat, duke mashtruar, me thënë, drejtën. Edhe kjo nuk i bën mirë popullit. Mesatarisht. Po, një e shqiptarë më bukë nuk ka. Ka kena traditat tonë, si mas traditave dhe ushqenë. Shno shqenë ashtë që. Ushqimet që konsumojnë shqiptarët janë të shëndetshme? Unë mendoj se jo. Fares janë të mira. Fares janë të mira. Dash gjithandej kudo që shkosh edhe në supermarketin që kanë nuk kanë. Nuk janë të shëndetshëm. Ka qenë përpara kohën tonë. A ham në shëndetshëm? Domethënë jo, që nuk kanë fare shëndetshëm. Nuk dinë të zgjedhin fare dhe edhe nuk i njohin fare. As sa vitamina kanë, as çka kanë, për shkakun nuk mund të njohin. Ushqime as han si kafshët. Se kafsha vetëm për kafshët gatuhet këtu këneve në Shqipëri. Nuk ka ushqim të mirë, as ushqim, as zërzavata, as gjë, të qelbra gjithë i morim. Shumica nga që kanë nuk ka orar të caktuar kur të haj, ha do më thënë fast food e gjë është kështu. Bipesha apo obeziteti bëhet shkak ndër të tjera edhe për ekspozimin ndaj sëmundjeve të ndryshme vdekje prurse.